Për të përballuar fluksin çdo ditë në rritje të qytetarëve që aplikojnë për pajisjen me karta identiteti dhe pasaporta, nën kryetari bashkisë së Korçës Kletion Kita thotë se do të shtohen edhe 5 portele të tjerë, duke çuar në 10 numrin total të tyre. Për këtë është duke u kontaktuar me kompaninë e cila kryen këtë proces, pas kërkesës nga ana e saj drejtuar bashkisë së Korçës, lidhur me mundësimin e ambienteve dhe infrastrukturës së nevojshme. Nga ana tjetër, nën kryetari thotë se edhe në njësitë administrative janë krijuar kushtet dhe infrastruktura e duhur, çka ju kursen kohë dhe kosto banorve të fshatrave, të cilët mund t'i kryejnë aplikimet për karta identiteti dhe pasaporta në qendrat e njësive administrative, pa ju dashur të vinë në qytetin e Korçës. Ne na shkërkuan informacion sa kemi mundësi për të siguruar infrastrukturën e nevojshme dhe kemi dakordsuar që dhe këtu në bashki të shtojmë në qytet, të shtojmë disa sportele të tjera, deri në 5 sportele të tjera për të përballuar edhe fluksin e qytetit, ndërkohë që kemi krijuar infrastrukturë edhe në njësitë administrative, në Voskopojë, në Mollaj, në Bulgarecë është ekzistuesa e një. Voskop, në gjitha njësitë administrative, ne kemi siguruar pozicione dhe infrastrukturën për të operuar. Ka pasur rreth 150 deri në 200 aplikime në ditë. Njerëzit nuk rrinë jashtë, jemi këtu në ollët e reja të bashkisë së Korçës, janë të sistemuar dhe funksionon me radhë. Domethënë, por njerëzit i njoftojmë pasi bëjnë regjistrimin, i njoftojmë që mos rrinë në radhë të gjata me orare të caktuara sipas pozicionit. Por në fakt deri tani nuk është se nuk e kemi përballuar fluksin. Është fluks që përballohet. Ne po i marrim masat që të jemi të përgatitur në rast se do kemi fluks të shtuar të personave. Në bashkinë e Korçës çdo ditë aplikojnë deri në 200 qytetarë për t'u pajisur me këto mjete identifikimi. Ata janë të detyruar të presin radhë, megjithse nga ana e pushtetit vendor ju janë krijuar kushtet që të mos qëndrojnë jashtë në temperaturat e ulta. Radhën për të bërë kartën e identitetit. Kemi rreth gjysmore. Presin gjithë kështu. Po kudo tani kështu është? Sa të veshët të bëja të zikundi sesh, do të them se është normale, edhe ambienti shumë i mirë, normale që të rishë të presish gjusëmore, për mua. Duhet të rinovuar, se së fute sa zikundi pasaj, unë jam pensionist për vetën tjene dhe në duhet. Kartë në identitetit kemi për të edhur, të edhim, kur do dalim, që kur kemi ardhur ne, s'ka pasur edhe shumë njërës, po prap presin. E po të presim të bëjmë. Na duhet, kemi për të lëvizur, jashtë vendit, dhe na duhet që ta kemi me vete. Janë me mira kartat e identitetit dhe pasaportat të cilat janë prodhuar në vitin 2009 dhe kanë afatin e përfundimit në muajt e partë të këtij viti, çka ka bërë që prej dy javësh fluksi qytetarëve të rritet nga dita në ditë për pajisjen me mjetet e reja të identifikimit.